sevgili dostlar, bir daha telefon numarası hatırlatıyorum. 0212 275 3505 nodan arayabilirsiniz ve istediğiniz yerde selam gönderiyorsun. Pratender vermiş. Seçiyor paralelme rovaçımı para ve seçiyor yukamlayma ruvar çanga yavı çakalı oyunu. Soğutlu studion time metavertede kam derin tim tamal. Çatı prezentoyma yuve kınlı tarin şumtum yerin yohur ne troye tona çofta Kosovo, çofta Macedonis, çofta Şipiriz, mezuriyeti, temerik oluşum metavertede nuki kından pori çan kınlı tona popolore. Dhe sot me gjithse programit i ishte shumë i acaruar, ishte shumë i rëndë, por më falni një orë gjysë dorë sot dhe më thami Mozan, dakord, po vi, për këtë dua të falenderoj dhe mikun tonë të dashur Kanildës, i cili me prazimin timin e ti më soli mikun tonë, këngëtarin tonë të nderuar, që sot përball ekranit me vërtetë do të jetë këtu veç se për juve. Dhe me gjithse është i lodhur, me gjithse nga trafiku shumë i madh që ka orë në rrugë që po mundohet të mbëri në orarin e saktë të programit, tani ndodhet në studio dhe siç e themi ne me pluhurin në kputcë, tani dua të prezantoj me juve vetë sevgili dostlar. Bu İstanbul'un yağmurundan sonra artık bu yoğun trafikten sonra ayağım tozları dediğimiz gibi sanatçım şu an stüdyo ve ekranlar başında ki herkesi gerçekten tanıştırmak istiyorum ki zaten tanıyorsunuz ama bu benim gururum bugün ve evet kimler var söyleyeyim mi? Daha önce de söyledim. Aziz Murat'ı. Mirë se erdhe. Mirë se gjetëm. Si dukeni? Mirë falemderit. Ju ajni mirë. Mirë jeni. Shumë faleminderit. Juve se ka lut. Mirë falemderit. Ju lodhëm pak sa? Jemi pak lodhën sot se them drejtën shumë trafik. Mu veç e dim që Istanbuli ka shumë çok bilet, shumë kalablak edhe kështu që u mundum të jemi me kohë po ja që do me thonë me kushën, me kanion, u mundum gjitha forsat i shfrytëzuar dhe besoj se jemi ardhur prapë me kohë. Unë të falenderoj nga zemra për arsye se me të vërtetë programin e keni shumë të rëndë, jeni shumë i ngarkuar, por megjithatë brenda kësaj rëndësie kaq të madhe, edhe mua s'më thytë kërkesën time dhe sot ndodheni këtu pranë meje përballë miliona telespektatorëve që na ndjekin qoftë nga Turqia, qoftë nga gjithë bota. Të marrni një telefon, më shumë mirë me çerdhe tani për momentin, pastaj do dalim te kënga. Alo. Po. Mam. Merhabalar. Alo? Merhaba. Alo. Mahmut Bey merhabalar, hoş geldiniz. Merhaba efendim, hoş bulduk. Sağ olun, teşekkür ederim. Nasılsınız? Teşekkür ederim, siz nasılsınız? Çok teşekkür ediyoruz, iyiyiz. Sesinizi duyduk, daha iyi olduk. Çok sağ olun. Ben bir mesaj vermek istiyorum da sizin aracılığınız değişimi. Tabii, buyurun. Şu an yanımda yok kendisi, onu çok sevdiğimi ve onu çok özlediğimi söylemek istiyorum burada. Eşinin ismi neydi? İknur Hanım. İknur Hanım şu an nerede kendisi? Kendisi koşuma gitti. Evet. Çok fazla uzun tamam, o zaman... oldu, bir saat falan oldu. Evet, o zaman biz de sizin sevginizi iletiyoruz ve sıradaki ilk şarkıcımda gelecek olan güzel eser eşinize gönderiyoruz. Çok teşekkür ederim, sağ olun efendim. Biz teşekkür ediyoruz, sağ olun, saygılar. Evet, konumda yorgun bir şekilde ilk diyen kelime bu idi. İlk önce dedi ben herkesin özür diliyorum. Çünkü gerçekten İstanbul'da felaket kalabalık bir trafik vardı. Biz zamanla yetişmeye çalıştık ama trafik bir türlü açılmadı. Ama gene zamanında geldi. Evet, böyle transmitimin e fjallë ve tujatë më parëshme të spektatorët ve nuk e di si me ndonë juve, do marë mendimin të si jeni misafirimin derit, të vazhdojmë një këngë, pasta me muhabet, si thoni? Pa tjetër, ne zakonisht në këngëtarët nuk kemi dëshirë shumë të flasim, ne në përmjet këngës e shprejmë mendimin që kemi, si do qoftë une ju falënderoj për thirrjen, edhe kisha dëshirë që të marrë pjesë në këtë program të bukur, edhe shfrytëzoj rastin që në përmjet programit tuaj të përshëndes gjithë shqiptarët e Turqisë, do me thonën, edhe në veçanti kisha pas dëshirë të përshëndes, do me thonë, vendastemi nga fshati Brez, që arsia kryesore që isha une, do me thonë, në Istanbul, ishte një përvjetor i shoqatës Breza, ata më ftuan, edhe kështu që une me grupin tim, me grupin Gazmendët, morëm pjesë në këtë gëzim, edhe
shfrytëzoj rastin nëpërmjet televizionit tuaj, programit tuaj, t'i përshëndes edhe shoqatën Breza dhe t'i uroj shëndet, lumturi, paqë, punë të mbarë, respekt ndërmjet veti, e në veçanti i përshëndes gjithë shikuesit, do të thon, anë mbanë botës në Maqedoni, Kosovë, Shqipëri edhe nëpër diasporë. Dhe me thonën me shumë knaci i përshëndes nga zemra dhe besoj që do t'i arktoj me disa kongë. Evet, bir şarkıya geçmeden önce hemen sanatçımız söylemiş olduğu o güzel teşekkürü ben de sizlerle paylaşmak istiyorum. İlk önce diyor, ben diyor ekranlar başında bizi izlemekte olan Türkiye'de olsun ya da yurt dışında olsun ki tüm izleyicilerimize saygılar, sevgiler diyor. Benim buraya gelmem sebebi aslında benim hemşerilerim, benim köylüdaşlarım, Brezalılar, onlar İstanbul'da, onlar bir yaşında kutladılar dernek olarak ve onlar beni davet ettiler ve gerçekten onlara diyor ne kadar teşekkür etemez. Aynı zamanda bu programda olmak ve izleyicilerle diyor bu ekranda ve bu programda da olmak da ayrıca beni mutlu ediyor ki beni daha mutlu ediyor. Hiç de şu an konuşmuyoruz, şarkıyla devam ediyoruz. Hazırsa arkadaşlar klip, ben de mikrofonu uzatacağım Atahir'e. İşte Koha UI, işte Studio UI, mikrofonu UI ve Majepsia Emave Doyet për të gjithë teleshikuesit se me të vërtetë keni zërin shumë të manitshëm dhe meritoni vlerat më të larta. Faleminderit shumë, pa tjetër. Shkarku gelsin arkadaşlar. Sashire mergon stivari, kur vin verës gurë.
Ju lutem. Mirë shte, për fillim, a? ju lutem, uleni. Faleminderit. Dhe përsëri mirë se erdhe, dhe me të vërtetë, neve jemi shqiptarë, shqiptarët kudo që janë, qoftë Maqedonisë, qoftë Kosovës, qoftë Shqipërisë, qoftë Turqisë, janë shqiptarë. Prandaj, me të vërtetë kam kënaqësinë time që ndërmjet programit tim të bëj bashkimin me kolegë, me këngëtarë të mirë njohur, të dashur si juve, që me të vërtetë e përjetojnë kulturën tonë ndërmjet këngës sonë. Patjetër, unë bashkë kuecek e ti, unë e preferoj punën time, do me thonë profesioni im është, besoj që është në mënyrë shumë profesionale, se unë kam punë, kemi punë, do me thonë kemi programe jo vetëm në Shkup, apo vetëm në Kumanov, po gjithë anë mbanë, do me thonë, vendet tona ku janë shqiptarët, trojet tona shqiptare, unë falë zotit kemi punë edhe mundohemi që ti, do me thonën, ti plëcojmë ato kushtet e stilet e muzikës shqiptare. E vetë, gërë që këtë muzikë që këtë Ali Bishejder, hamen të gjimën në sona jetë gjamë, sa në qëllën, së edhe diklerit tek tek, ama shuan kësa birale vereqës, oman sona ben, së edhe gjamë, ama siz bjerë dhe ajërëmaj, bekrin, geliyoruz. Bekrin, geliyoruz.